Këtu janë pamjet e disa prej rrugëve kryesore në afërsi të plazhit të Velipojës. Edhe pse kanë mbetur vetëm pak ditë nga hapja e sezonit turistik në Velipojë, situata e mbetjeve në këtë njësi administrative vijon të mbetet alarmante. Në një pjesë të madhe të zonës mungojnë koshat për heljen e mbetjeve, por edhe aty ku janë prezent, pirgje me mbeturina shfaqen si panoramë e përditshme. Në zonën e Vilunit, fare pranë qendrës së plazhit, mbeturina thuajse kanë bllokuar kalimin në rrugën kryesore. Përveç mbetjeve të shumta urbane, materiale inerte si dhe degë të shumta pemësh qëndrojnë pranë koshave. Një situatë e tillë vijon prej kohësh në qendër të plazhit të Velipojës. Aksioni për pastrimin që u zhvillua disa javë më parë, me sa duket ka përfshirë vetëm zonën e Rërës, pasi rrugët kryesore janë një imazh negativ për turizmin në këtë zonë. Njësia administrative ashtu si dhe disa njësi të tjera, pjesë e bashkisë Shkodër, akoma nuk ka arritur ta zgjidhë problemin e trashëguar me mbetjet urbane. Një tjetër fenomen që i bie në sy çdo turisti momentin e parë që viziton Velipojën është edhe tharja e palmave në afërsi të plazhit. Investim ky tre viteve të fundit nga ish komuna Velipojë, tashmë bashkia Shkodër ka përcaktuar një majin si datë paraprake për hapjen e sezonit turistik në Velipojë, por me sa duket nuk është kujdesur për rehabilitimin e mbetjeve të shumta që janë të pranishme në çdo lagje.